gjërdit e djeshme, nuk ka njeri në Shqipëri apo në bot që mund të thot se unë jam apo kam qeni implikuar në një afer të çfarëdoshme korruptive. Prandaj dhe unë kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, si që është Franca, që të ngrej ndaj Zotit Blinken një padi direkte për gjykatën koreksionale të Parisit për shpifje publike. Zoti Blinken mundet ndoshta të pretendoj se sipas rregullave, si ministër i punëve të jashtme, sekretar shteti, ai përfiton imunitet. Kjo është gënjeshtër. Imuniteti sot vlerësohet nga gjykatat në një mënyrë relative, çka do të thotë se sekretari Blinken është i mbrojtur nga imuniteti kur ai kryen akte normale në ushtrimin e funksionit si përfaqësues i qeverisë së tij. Por, duke filluar nga momenti kur Zoti Blinken bëhet autori një komedie dhe montazhi politik të destinuar për të më dëmtuar mua, kjo nuk hyn në funksionet e një ministri. Asnjë qeveri, cila do qoftë ajo, nuk mund të ketë funksion shpifjen dhe përbaltjen.